Shikues nderuar, mirë mëra madhe, mirë se vini në emisionin i cili sonte pombohet në luginën e Preshevës, pasi janë zgjedhjet lokale parlamentare kur kjo luginë për disa ditë do të hyjë në këto zgjedhje, kemi ardhur që të shikojmë se cilat janë sfidat ekonomike e politike të kësaj lugine në këtë kohë. Konkretisht do të pyesim se çfarë projekte konkrete ofrojnë politikanët e luginës së Preshevës për qytetarët e tyre, pa marrë parasysh a janë këta serb apo shqiptar. A kanë mendohë ndryme? Çfarë ndryme presin qytetarët e luginës së Preshevës të ndodhin pas këtyre zgjedhjeve që po pasojnë në Serbi? Do të pyesim gjithashtu se a thu çka mund të bëhet në mënyrë që të ndalet dyndja edhe serbëve edhe shqiptarëve që po ndodh nga kjo luginë për shkak të mungesës së perspektivës që nuk po e gjejnë asnjëri prej komuniteteve. Për të diskutuar këtë kam ftuar politikan nga Preshevë Bujanovci, si dhe antar të shoqërisë civile dhe gazetar nga Preshevë Bunajovci. Janë këta: Ragmi Mustafa nga PDSH dhe i cili momentalisht është kryetar komune i Preshevës; Nikola Lazić, redaktor i Vranjske Novine; Jonuz Musliu është nënkryetari i komunës së Bujanovcit dhe njëkohësisht bartës i listës për lëvizjen e progresit demokratik; Andrej Nosov nga iniciativa e të rinjve për të drejtat e njeriut; Bakir Recepi, gazetar i radiotelevizionit Spektri; dhe Riza Alimi, deputet në Parlamentin e Serbisë dhe bartës i listës për Partinë për Veprim Demokratik. Mirë mrama, kryesisht më intereson së parin të ndigjojmë politikanën dhe pastaj shoqërinë civile, se a ofroni diçka konkrete për dallim prej zgjedhjeve të kaluame, po fillojmë me ju, zoti Mustafa, si kryetar komune i Preshevës, çfarë ndryme dhe projekte konkrete i ofroni votuesve të ju nëse dali në këto zgjedhje? Faleminderit, përshëndes njëkohësisht gjithë teleshikuesit, emisioni tuaj, ndërkohë unë si kryetar komune dhe bartës i listës Partisë Demokratike Shqiptare për komunën e Preshevës, ndërkohë do të vazhdohet edhe mutuqe me realizimin e intereseve të shqiptarve, po dhe gjithë qytetarve tjerë, sidomos në sferën e investimeve, në sferën e zhvillimit ekonomik, madje kalimin e gjitha problemeve që i përkasin sferës e arsimit, shëndetësisë, kulturës, informimit, përdorimit të lirë të simbolit kombëtar, shënimit të lirë të festave kombëtare, me theks veçantë qarkullimin e lirë të njerëzve dhe mallrave në region, përkasisht në drejtim të Maqedonisë dhe në drejtim të Kosovës. Na tregoni ju përmendët përdorimin e simboleve kombëtare, përdorimin, kjo është shumë e rëndësishme për shumë njerëz këtu. Si do ta realizoni? Ju si kryetar komuni i Preshevës, a keni më pas fuqi fort me realizu këtë? Fuqia e realizimit të kësaj varet prej angazhimeve që bën subjekti politik, prej angazhimeve që bëjnë bashkë gjitha subjektet politike, varet njëkohësisht edhe prej formacionit të kuvendit komunal të komunës Bujanovcit, madje dhe dy kuvendeve tjera në Preshevë, Bujanovc dhe Medvej. Kujtoj se këto janë angazhime të përbashkëta që duhet bëhen dhe të ngritet zërit, sensibilizohet gjendja për realizimin e drejtës në përdorimin e simbolit kombëtar, të cilin të drejtë mund ta kthej padyshim qeveria në Beograd, e cila do del pas zgjedhjeve 11 majit. Pa marrë parasysh se cili është konstulacioni i përbërjes së qeverisë së ardhshme, ne zëshëm do të ngrisim zërin për përdorimin e lirë të simboleve kombëtare. A e keni ngritë deri tash? Absolutisht, vazhdimisht e kemi ngritë dhe këtë kemi bë ndoshta në mënyrë të paligjshme vendosjen e flamurit kombëtar në godinën e kuvendit komunal komunës Preshevës për datën e shënimit të festës madhore për krejt shqiptarët kudo që janë, pikërisht me 28 nëntor nga viti 2004 këtej, prej kur Partia Demokratike Shqiptare është në pushtet, kemi bë trysni dhe kjo është një presion i pamohueshëm që i bëhet autoriteteve qeveritare për realizimin e kësaj të drejte. Natyrisht se këtë e kemë bë për ditën e shënimit manifestimit dhe do të vazhdojmë që këtë në mënyrë të ngjashme ta përcjellim si traditë për shqiptarët e komunës Preshevës. Kujtoj se këtë do ta bëjnë dhe shqiptarët në Bujanovc dhe Medvej. Po, a do të keni drejtë ju, domethënë, të dilni para qeverisë serbisë të kërkoni këtë, e njëjtën kohë mos dilni zgjedhje parlamentare nëse e kërkoni përdorimin e flamurit? S'po them që me do mos duhet ta ndroni strategjinë, po nëse e kërkoni përdorimin e flamurit, a duhet me dal njerëz që kanë votuar për ju në zgjedhje parlamentare? Asnjë aktivitet dhe kërkesë shqiptarëve të luginës Preshevës nuk guxon të lidhet me dalje apo mos dalje në zgjedhje parlamentare.
Unë kujtoj se Gjertani nga praktika që është bën nga viti 2003 në zgjedhjet parlamentare në Serbi dhe vetë serbët nuk dalin, diku rreth 55% të popullsisë në Serbi del vazhdimisht në zgjedhjet parlamentare, të tjerët nuk duhet largohen nga shteti, nuk duhet angohen nga e drejta për të kërkuar realizimin e intereseve të tyre, një lloj dhe shqiptarët. Dhe shqiptarët janë qytetarë të cilët kërkojnë të jenë absolutisht të barabartë me gjithë qytetarët tjerë në Serbi dhe përderisa nuk arrijnë këto kushte natyrisht se konsiderojmë se jemi të cunguar, jemi të tanguar dhe jemi diskriminuar. Zotni Halimi, vërtet njerëz deri tash që kanë dalë dhe kanë votuar për ju për shembull, kanë ju keni qenë deputet dhe nuk kanë mujt me undru këto sene që po thuni që edhe tash me dalë përsëri në zgjedhje parlamentare, a do të kenë drejt për dygjusi, për flamur, gjatë që e kanë bërë përpara, po nuk kanë pa ndryme? Po, Partia për Veprim Demokratik del kësaj radhe edhe në zgjedhjet e pushtetit lokal Preshe Bojanat Smedveç, po normal, mas qëndrimit që kemë pas edhe vjetë dhe si vjetë, dalim edhe zgjedhje parlamentare me listën e koalicionit shqiptarëve të Luginës Preshevës, ku kemi arrit që tash të jemi në një koalicion më të gjërë se vjetë, do të nga dy tash kemi 4 parti, 4 subjekte që pjesëmarin në këto zgjedhje parlamentare. A është për një me kvalitet kjo që ka ma shumë parti shqiptare se sa ma pak? Jënë ma po, sigurisht se qëllimi ishte edhe që në fillim e vetë termin koalicion, ne mendonim që përfshim sa më tepër. Synimi janë është që në zgjedhjet të tretat më vonë të jenë të gjithë bashku, se kjo është interes i gjithë shqiptarve, që dalim ta tregojmë, ta dëshmojmë fort, ta dëshmojmë forcën tonë politike zgjedhore. Pse s'po mund të bëheni gjithë bashkë? Ka interese të ngushta grupore. Po. Ata që nuk shohin, ato që janë parti vetëm nivelit lokal, shohin interesin vetëm zgjedhjet lokale dhe nuk kanë qasje regionale të zgjidhjes problemeve të shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Po, a është një pyetje edhe ju s'keni shumë me u marr vesh për shembull me ndot hollat drejt me kandidat tjerë të listës juaj? Po, na vitin e kaluar, as që kemi bo qështjen, as që kemi bisedu qështjen e financimit të partive parlamentare. Po, që së voni, kjo është problem? Kjo doli së voni si problem, kur pamë se me gjithat janë disa mjete që janë të konsiderushme për kushtet tona, dhe normal na tentum që ta zgjidhim, dhe parimi ishte vetëm proporcionaliteti, që gjitha subjektet, edhe në të kaluarën, po edhe pas 11 majt, të pjesmarin në ndarjen e mjeteve financimit të një deputeti apo dy satë janë, proporcionalisht me forcën zgjedhore që do të tregojnë me 11 maj. Dhe jashtë këtij parimi, dilte se do të bënim diskriminim ndaj ndonjërit nga pjesëmarrësit apo anëtarët e koalicionit, a tjetrin do ta favorizonin. Kështu që proporcionaliteti ishte i domosdoshëm dhe kush e ka pranuar proporcionalitetin është kyç brenda këtij koalicioni. Dalim zgjedhje. Objektivet që i patëm vitin e kaluar janë zgjidhja e qetësis këtu në rajon, siguris, me anë të largimit të forcave ekstraveprëse të ushtris dhe të policisë speciale. Kjo është objektivi parë. I dyti, zhvillimi ekonomik, me që ky rajon është më i pazhvilluar. Çka mund t'i thoni njerëzve që deri tash kanë dalë në zgjedhje parlamentare në Serbi? Në mandatin e fundit, kur ju keni qenë deputet, s'kam pa ndryme. Qysh i keni mi bindë që ata njerëz që me dalë prapë në zgjedhje parlamentare? Ne patëm një pauzë 7-vjeçare, edhe në vitin e kaluar e patëm një veprimtari dikund prej 10 muajsh, aq parlamentin për bërin e kaluar punoj. Dhe ne, faktikisht, ne arritëm atë qka patëm edhe gjatë viteve 90-ta. Kur i patëm një, ndonjëherë kishim edhe dy deputet, edhe kësaj radhe kemi arrit në planin e sensibilizimit, paraqitjes problemeve tona në foltorën e Parlamentit Republikan, me cilë e kemi njoftu opinionin vendor, do të nivellit shtetëror, kemi njoftu opinionin ndërkombëtar me çfarë probleme ballafaqohen shqiptarët në Luginë Preshevës. Por, përzgjidhje praktike, probleme me cilë ne këtu ballafaqohemi, nuk ishte atmosferë politike në qeverinë apo në shumicën parlamentare që e ofiste Vojislav Koshtunica. Zotni Musliu, ju e keni ndru menjen, do më thonë këtë herë jeni në zgjedhje parlamentare përveç lokale, qka ju shtyn edhe apo shini vullnet në Serbi për me ndru kjo qasje, do më thonë puna e simboleve, puna e përdorimit dygjusis, a mendoni që ka me ndru në të ardhmen? Mendoj se punë të mira nuk vinë shpejt, po vinë nga dalë, dhe ajo që kam ka shty, në roj mendjen,
nga viti 2007. Vetë votues apo kryesia e LPD-s kemi një kryesi intelektuale dhe është elaboruar gjëra gjatë. Disa seanca kemi mbajt dhe në fund do thotë jemi bind që me një ofertë LPD-ja t'i ofrojnë tër spektrit politik të cilët veprojnë luginë Preshevës, të shkojmë me kërkesa reale. Cilat janë projekte që i premtoni për elektorat juin që do të realizoni nëse vini në pushtet? Janë disa kërkesa, janë decentralizimi për shemë në komunë, është të njët simboli zyrtaresht, dygjusia, të ketë, mos të ketë militarizim të bëhet demilitarizimi i regionit. Në qofë se vinë forcat jo pro-europiane të ngrihet mandati i deputetit dhe dalin në foltore sparit të bëhen këto kërkesa kuvendit të Serbisë, se shqiptarët do thot hynë me këto kërkesa dhe me këto kushte. Mirë, këto kërkoni ju nga qendra, por çka ofroni si lider lokal, nëse ju vinin pushtet, çka ofroni të garantuar, po marrë parasysh çka vendos qendra, kush fiton qendër? Natyrisht se nuk është viti më 2001, atër kërë kemi pas armët, kërë kemi detyruan, do thotë Serbien të ullet dhe të bisedojnë për qështjen shqiptare dhe fatmirësisht faktorin nërkomtar, erdhe dhe ndërmjetësoj. Po, a do të mundi edhe në paqë me qenë sukses shumë? Natyrisht se në qofë se jemi unik, në qofë se jemi së bashku, detyrimisht duhet të pranojnë gjithsesi Serbia, në qofë se tënë të jetë një Serbi stabile, në qofë se është kjo Serbi që shkon në rrugën drejt Evropës, mendoj se duhet sëpari të pranoj Kosovën si shtetë. Mirë, e ju qka ofroni si kryetar komune, ose nëse zgjedhen në asamblejnë komunalit, qka do t'i ofroni ju elektoratit? Mendoni elektoratit lokal. Kjuj, lokal. Kemi shumë ofertat. Oferta po, premtime të qarta. Premtime, si në aspektin politik, ekonomik, social. Është një oazë shumë e vogël, si do mos të i ka 550 km katëror. Preshevë dhe Bujanoci, është rruga që lidh me botën perëndimore, është Hekorulla që lidh me botën perëndimore. Edhe çka keni me bu me këto? Natyrisht, shumë letë për shembull mund të ecin drejt integrimit, drejt avancimit të çështjes politike, ekonomike, sepse kjo në mundëson, sidomos Bujanoci, që ta ushtrojmë një biznes të vogël, pak a shumë do thot kemi edhe gjejsha, i kam vizituar disa fermer, disa sera, kanë vullnet të mirë të ponojnë dhe të ullet papunësia. Dhe qka do të bëhet me këto sera? Natyrisht se ne do t'i ofrojmë. Në qofë se ne e vim pushtet, kemi nënshkruar për shemëll edhe me faktorin, me disa organizata jo qeveritarës, si do mos këtë helm, ditë vetë fundit, na kanë garantuar dhe premtuar se do t'i ndimojnë biznesin e vogël. Ata i do t'i i kanë premtuar, e ju? Edhe ne me sigurin do t'i ndimojnë nga buxheti i komunës Bujanocit. Zotëni Rexhepi, gjatë këture zgjedheve po flitet shumë për problemet që i ka Preshevë, mirë po sa po vreni ju për politikanëve që po din me pas projekte konkrete për popullat lokale? Fillimisht përshëndes juve dhe gjithë teleshikusit. Ndërkohë do të përkujtoj se është një retorik e cila ka herë përdoret në luginë të Preshevës, çështja e simbolet kombëtare, çështja e dygjusisë, çështja e demilitarizimit e tjera tjera. Mirë po, realisht, ashtu sikur se që ka laramani në pjesëmarrje në zgjedhjet lokale dhe ato parlamentare, dukshëm ka edhe programe të cilët janë të larmishme, derisa disa parti janë fokusuar në çështjet nacionale dhe çështjet të cilat kanë të bëjnë me ato që i theka më herët. Një pjesë tjetër është fokusuar në çështjet ekonomike dhe ato sociale, përmirësim të gjendjes së qytetarëve dhe duke ofruar projekte të ndryshme, siç është. Apo arrin, apo vreni ju si gazetar mes që jeni urë mes publikut edhe politikanëve, apo shini? Thash në fillim, kjo është një retorikë e zakonshme. Në fakt nuk ka asgjë konkrete, sepse të gjithë angazhohen për një çështje të tillë, në fakt nuk kanë mbulesë për ato. Për shembull, hapja vendeve të rrjetë punës është shumë çështje e cila duhet të kuptohet shumë drejt, se nëse hapet vendi i ri i punës, atëherë duhet të funksionojë ekonomia. Ekonomia është zero. Dhe
Po çse ti premton elektoratit se do ta bësh një punë, atë do të kesh edhe mbulesë. Po dalte pjesa tjetër të simbolet kombëtare. Ne kemi pasur përfaqësues të partive politike që kanë ushtruar aktivitet këtu. Edhe në vazhdimsi nuk kemi përdorim të lirë të simboleve kombëtare. Zoti Mustafa për shembull krenohet me atë se e ka përdorur 2-3 mandat herat e fundit flamurin shqiptar në godinën e kuvendit komunal, në mënyrë institucionale siç e shuan këy. Mirë, po megjithatë ky flamur ka kaluar prapë me pasojë, sepse policia serbe për shembull ka arritur që të burgos disa persona ose të marr të çojnë në gjykatë etj. Në mënyrë që ata të japin përgjegjësi pikrisht për këtë moslem të përdorimit të simbolit. A mendoni ju që kjo s'po arrihet për shkak se komuniteti shqiptar politikanë janë mirë të organizuar apo pse pse qeveria Serbisë s'po don? A ka mjaft presion në qeverinë Serbisë? Ndoshta nuk mungon edhe presioni, jo vetëm politik, por edhe individual, edhe i personave të tjerë jashtë politikës. Po megjithatë një organizim i mirëfillt nuk shihet. Nuk shihet një organizim i mirëfillt i subjekteve politike. Si e shpjegoni një lugin kaq e vogël me kaq shumë parti? Si e shpjegoni? Jo, më herët e thatë në pyetjen që e bët zotë Halime, është ky vullnet që ka shumë parti politike. Unë do të kisha thënë, është një mos pak nashësi, është një hidhërim i cili ekziston apo një interes i secilit veç në mënyrë që të përfarsohet ose të bëjë një subjekt përmes të cilit do të identifikojë dhe do të dalë në skenë në mënyrë që të përfitojë të paktën materialisht për subjektin e vet ose për personat të cilat i ka të radhitur në kodër të subjektit. Vetëm pak ju kërkoj që të flisni sa më ngadalë për shkak përkthimit dhe bashkëbiseduesve të tjerë, gospodin Laziću, kao novinar, vranski novinar, šta je za vas najvažnija nekoliko ili jedna najvažnija stvar za ove izbore kad pomislite na elektorat i jel ovi političari uglavnom mogu da odgovore na tu najvažniju stvar? Pa ja sam živo zainteresovan za ove izbore, ja radim u Vranjski novine, niče živim u Bujanovcu. Ali se stiče utisak bez razlike kad se govori o albanskim, o srpskim političarima u Bujanovcu da svi oni funkcionišu po jednoj jedinstvenoj jednoj matrici i tu su im, zna se da asfaltirani putevi najbrže dovode do srca birača, svi se znači vrte oko tih tema, tu su neke opšte fraze, kao što se sluša po Srbiji, znači gore nema nikakve razlike. Asfaltiranje, infrastruktura, renoviranje, od toga je urađeno dosta toga, ali niko recimo ne kaže da je ovaj kraj sudbinski vezan finansijski od stranih donatora i od Beograda. Mislim da ovaj kraj nema nikakvih potencijala, bar trenutno, da samo bezbedi to što gospoda ovde koji su se nam u studiju nude i što govore o tome. Znači, ipak bi trebalo da kažu konkretnije na koji način misle da obezbede to što obećavaju u slučaju njihove pobede. Mislim, to lepo zvuči gospodin Muslio je rekao da ima obećanja od nekih nevladinih organizacija, ali bi ja volao da čujem o čemu se tu konkretno radi. S obzirom da je ovde još uvek ideal nezaposlenih da se zaposle u nekoj državnoj službi, u nekoj državnoj firmi, toga ima sve manje. Ljudi malo razmišljaju o tome da pokrenu neki svoj biznis, a mislim da za to nemaju dovoljno ni podrške od ljudi koji ih predstavljaju gore u skupštini lokalnoj ili u republičkoj kao u poslednjih godinu dana. Sve u svemu mislim da su to neke, hajde da kažemo, opšta mesta. Kanalizacija, vodovod, asfaltiranje puteva i to je to, ništa konkretnije. A kad se nešto ponudi, mislim da građani nemaju prilike da saznaju konkretno niko, mislim da ne sme da kaže ili ne može da kaže šta će konkretno da uradi. Takva je na kraju situacija da se građani brzo zaboravljaju obećanja od prethodnih izbora i trebalo bi malo i toga da se sete, recimo. Šta su obećavali prošle? Pa isto ovo kao i sad, znači nova radna mesta, privredni razvoj, mala preduzeća, nešto, ja baš ne vidim mnogo toga u Bujanovci i u Preševu. Zotni Halimi, po thonjë që retorika është e njejtë, ju veç përgjësi të gjithë politikanët nuk po ndryshoni, e nënën tjetër, u përmendi qka konkrete, ujësielësi është thame dhe sot në debatin e Preshevës që është fillu prej kohës kër ju keni qenë pushtet edhe ende në këtë vend Preshevë nuk ka ujë pishëm.
qysh të asiguroni bile ujin e pishëm? Që ky premtim që është qeso? Problemi normal është i spari një, jo vetëm një, po i komunave më të pazhvilluara nivel shtetit që kanë qenë të diskriminuara një kohë shumë gjatë. Kem pasë se rezultate të kufizuara gjatë qeverisjes Zoran Gjinxhiqit dhe realizimit programit dy qeverive pas konflikteve tërmatosura këtu në Luginë të Preshevës, po i cili program filloi të blokohet me njerë pasardjes së Vojislav Koshtunicës në 2004 në kryet qeverisë serbe. Dhe ne për atër kemi probleme serioze, dhe qeveria kjo e fundit që ishte, pas gjithë dhe ku ne morëm pjesë në janarin e vitit kaluar, hapin e parë që e pati ishte eliminimi i Ministrisë të Pakicave. Hapi dytë ishte reduktimi përgjysëm i trupit, bugjetit trupit koordinus për Preshevë Bujanoc, me dveqë. A për cilën ne kem pas edhe mba herët dilema mërënda subjekte politike, kur duhej të reorganizoj trupi koordinus, doli atër zëti Mustafa dhe kundërshtoj, edhe pse këshim një sistem të faktorin ndërkomtar të SBS, që ky trup koordinus të reorganizohet, që shqiptart njërë substancialet marin pjesë në dheqin e trupit koordinus, të mos në vinë vetëm ushtarakte, policët në dheqin e ti, po të vinë kuadro që të mund të bartin zhvillimin ekonomik, kishim grupe shumë profesionale për udhëheqjen e trupit koordinus, mirë po, për shkak të mënion problemeve dhe refuzimeve të subjekteve të rëndësishme këtu në rajon politike, anonën tjetër këtë menzi e priti qeveria Koshtunicës, vetë Vojislav Koshtunica, edhe pam se ky trup koordinus u reduktu në mas të madhe, anonën tjetër ne kemi arritur më tani ta konstituojmë Këshillin Nacional dhe laminat, 5 lamit që kanë bëjnë me drejtat kolektive të pakicave në kuadrë të konventës për drejtat e njerëzit, për drejtat e pakicave të Këshillit të Evropës, edhe ato në mungesë Këshillit Nacional na kanë ngelë mbrapa. Dhe kemi logjikën për që ndëgjojmë sonte epizodin e Mustafës kur thot se pushteti lokal i kryen gjitha këto. Kjo thjesht sikur ajo logjika e të parit në një katon, në një vend banim, dhe që çdo të zgjerohet se e disën konkurrencë më të madhe ngel mbrapa zbehet. Dhe unë më merr mendja se këtu është logjika që neve na duhet, jo izolimi, jo bojkotimet, po aktivizimi jo në gjitha sferët, edhe në trup koordinus, edhe në Këshill Nacional, edhe në zgjedhjet parlamentare, që atërt kemi edhe pushtetet lokale shumë më të suksesshme që kemi pasur tani, e posaçërisht në aspektin ekonomik që ju po e potencioni se pa një ndihmë këtyre niveleve, Preshevë, e Bujanoca, po me dëgjën mos folin çështë çira gjendje më të vështirë, nuk ka mundësi të zhvillon atmosferë për zhvillim të mirë fillt ekonomik. Po kritikoni zotë Mustafa? Po kritikojmë, është shumë e natyrshme, jemi në fazën e fushatës parazgjedhore dhe kritikat janë shumë normale, ato edhe ndonse edhe sajohen, pa dyshim se jemi të gatshëm që të përgjigjemi kundër kritikave, kur ju janë shterë gjitha mundësit, zotë Rizalimi, që tjetë bartë si pushtetit lokal që ka qenë një kohë shumë vjeçare në periudhën e munizmit, madje edhe në periudhën e Miloševićit, madje edhe në periudhën e demokracisë, tani kur janë shterë gjitha ato mundësi, provon të rjetuat ka Beogradi, por rrugë e mbari qoftë. Ndërko, kujtoj se të problemi i simbolit kombëtar... E ju nga po orientoni? Nga të problemi i simbolit kombëtar, që u përmend pak më herët, letë kujtoj se gjerë vitin 2004, kur Partia Demokratike Shqiptare ka ardhur në pushtet, kanë manifestuar ditën e flamurit kombëtar 28 nëntorit në Nxënësit, studentit, qytetarët, të cilët ishin përmjekur nga shërbimet sekrete serbe dhe shumë prej tyre përfundonin në burgje. Ndërkohë nga viti 2004 këtë... Apo dëni me thonë mimi, që zëmi Alimi është ma pak shqiptar se ju? Nuk e di, atë letë të vlerësoj njerëzit, letë vlerësoj qytetarët, të lishikuesit, po edhe shqiptarët e Luginës Preshevës duhej pa veprimtarin e ti edhe për para dhe tani. Dhe prej 2004, në të, kur kemi arë në pushtet, kemi vendosë mënyrë institucionale simboli kombëtar, gjë që e ke marë për gjegjësin të zgjedhurit legjitim të popullit. Dhe nga viti 2004, gjerë sot, nuk është përndjekur asnjë. Përveç një rast i vitin 2006 ka qenë, i cili ka larguar ndërkohë flamurin shtetëror dhe ka vendos flamurin nacional shqiptar dhe ndërkohë ka qenë i dënuar vetëm me 20.000 dinar, vetëm me 20.000 dinar. Unë kujtoj se edhe te trupi koordinus kam nevojë të shpjegoj, zonja Jeta Xhara, kam nevojë ta shpjegoj trupin koordinus. Trupi koordinus është reformuar, është rikonstruuar në 3 mars vitit 2005, 2 muaj pasi kanë vrarë
të rion 15 vjeçar në kalimi kufitar ndërmjet Lojanit dhe Miratocës në mesditë në ora 13 kur dukshmëria ka qenë më e madhe. Trupi koordinues kur ora atëherë, dakor, trupi koordinues e ka rekonstruuar Titisti Nevoj Shaçovic, i cili ka dalë me një program që tifus të gjithë shqiptarët në një thes. Dhe futja të gjithë shqiptarëve në një thes djalidh të grykon dhe mund t'i hudhnin të gjithë në deti. Unë kujtoj sa atëherë kam kërkuar unë si... Qka e keni fjallin të gjithë shqiptarët manifest? Pa të hynë të gjithë në trup koordinus, në përbërja të trupit koordinus, kur dihet mirëfilli se trupi koordinus është i qeverisë. Dhe në qeveri nuk hyet pa legitimitet. Është pa mundu të hyet pa legitimitet. Asaj qeverisë jeni ju, pjesë lokale asaj qeverisë? Jo, nuk është ajo lokale, është qeverisë qendrore, e qeverisë Republikës Serbisë, trupi koordinues është. Dhe pa legitimitet aty nuk hyet. Ti ndëgjojmë zotin Nosovin, shkojmë vetëm zotin Nosovin s'ka fol. Andrej, živiš u Beogradu, jel vidiš da kakav će stav morati i odluke će albanska zajednica ovde trebali da uzmu, zavisno od toga ko pobedi u centru? Znači, kad se posmatra to iz Beograda, tu je važno se kaže da se demokratičnost srbijanskog društva meri po odnosu sada prema Albancima iz Preševske doline, odnosno opština Bujanovac, Preševo, Medveđa. I to je najvažnije pitanje za političku elitu posle ovih izbora. Kad kažem da je najvažnije pitanje, vi znate da imamo ovu sad u kampanju, ovu čuvenu mantru Kosovo je Srbija, pa onda se politika u odnosu na Kosovo sve više radikalizuje, a ovde imamo praktične probleme sa kojima se građani suočavaju, poput priznavanja dokumenata, granice otvorene, zatvorene itd., prisustva žandarmerije, prisustva oružanih snaga, činjenice da veliki broj političara, uključujući i one najdemokratskije, ne dolazi u kampanju u Preševo, dakle ne obraća se ni na koji način Albancima. Dakle, imamo tu jednu potpunu... A Srbima u Bujanovcu? Da se obraće? Pa, to obraćanje, dakle, dolazi, to može... Bio je ministar kulture Voja Brajović iz Demokratske stranke pre nekoliko dana, koliko je meni poznato, ali nije bilo ni jednog velikog onako mitinga, skupa na otvorenom prostoru i tako. Ali bilo je na Kosovu. Da, ali bilo je na Kosovu i ima tu još jedan važan detalj, a to je da međunarodna zajednica, da su predstavnici međunarodnih stranih ambasada, stranih vlada, vrlo jasno je rekli da je jedan od zahteva, čak i Evropska unija, dakle sada u ovim pregovorima o potpisivanju sporazuma, jedan od važnijih zahteva jeste integracija Albanaca u srbijansko društvo. Stoga ja mislim da ona osoba, odnosno onaj predstavnik ko bude predstavljao Albance u Beogradskom parlamentu, odnosno srbijanskom parlamentu koji je u Beogradu, i oni ljudi koji ostvare tu vrstu komunikacije, tu vrstu otvaranja čitavog ovog kraja, bez obzira na te lokalne interne podele, da će zapravo ti ljudi biti neko ko može da doprinese izgradnje jednog takvog... Dobro, a šta kažeš ljudima koji odavde iz doline kažu pa mi smo imali poslanika i glasali smo prošli put, što da glasamo opet ako ništa nije Ja se ne bih složio da ništa nije učinjeno. Možda nisu neki vidljivi rezultati doneti u smislu nekih sad neviđenih investicija, ali nemojte zaboraviti da je vlada Vojislava Koštunice bila na vlasti, da smo imali političku nestabilnost, da smo imali na kraju krajeva, ako hoćete, prošle godine one incidente sa preglasavanjem u vladi. Dakle, sama vlada je jako loše funkcionisala. S druge strane, ja sam ubeđen i uveren sam pre svega zbog stvaranja te atmosfere, dakle, u društvu, da ljudi mogu slobodno da se kreću, da mogu da putuju, da mogu, dakle, da može da se menja na neki način društvene vrednosti na čitavom ovom prostoru. Dakle, iz tog razloga mi se čini da je bilo jako važno kad je gospodin Haljimi u parlamentu Srbije u više navrata govorio, kad je bio prisutan na različitim sastancima koji se dešavaju iza zatvorenih vrata i kad je prosto njegovo samo prisustvo ukazivalo na onaj problem koji srbijanske vlasti sve vreme pokušavaju da sakriju. Znate, koliko puta predstavnik vlade Srbije, koliko puta, evo to može gospodin Haljimi da kaže, koliko puta je ministar prosvete obišao neku školu ovde. Znate, ovo nisu obične škole, dakle, kad kažem nisu obične škole, to postoji poseban sistem, dakle, školovanje manjina na manjinskim jezicima. Dakle, ta komunikacija i ta koordinacija je svedena na mlađe birokrate koje su po partijskoj liniji dovedene u određena mesta i prosto to je smanjeno na minimum. Ali je vrlo važno da ljudi odavde shvate, i to je jedna od ideja koju smo mi ovde razgovarali sa mnogim ljudima, a to je da mora da se na svaki mogući način pitanje Preševa, Bujanovca, pitanje Albanaca u Srbiji otvori u Beogradu. I zato tu postoje nevladine organizacije koje su spremne, dakle, da pomognu političarima odavde, koje otvaraju ta pitanja, koje organizuju... Ali kako treba da se menja taj... Tu postoje sad različiti nivoje. Je može išta da se menja u smislu ono što nismo uradili do sad? Ja mislim da mora da dođe jasan pritisak samog društva, dakle,
Dakle, mora da se dogodi nešto u Beogradu. Kada u Beogradu ljudi budu počeli da shvataju o kakvim problemima se ovde radi, kada mediji ne budu Veliki Trnovac predstavljali kao leglo droge i ne znam čega, nego se proba na jedan drugačiji način, dakle, natera se državna televizija. To sad sve izgleda kao san snova, to nikad neće da se dogodi. Da se ljudi odavde predstave na jedan drugačiji način, da se prosto proba da se stvara ta jedna drugačija pozitivna klima. Ja verujem da će to biti teško, ali mislim nisu političari tu i nisu javni funkcioneri tu da bi im bilo lako, nego da rešavaju teške probleme, što znači sa ovim nekom mora da se uhvati u koštac. A mi znamo koliko tek ukoliko radikali pobede i formiraju vladu sa Koštunicom, koliko zapravo to može da zaustavi mnoge procese. Nikola, možeš da mi daš jedan primer kakav je imidž doline otprilike U medijima. U medijama i u vladi Srbije. Hoće da atraktuje investicije ili ne? Postoji jedan problem. Ja sam malo pre rekao da je ovaj region strašno vezan od strani donatora i od vlade. Posle nezavisnosti Kosova i svega onoga smo gledali se dešavalo po Beogradu i drugim gradovima i onih dešavanja koja sad ne bi se vraćao. Svi znamo o čemu se radi. Meni je sagovornik jedinice koordinacionog tela rekao da je od 17. februara prestala svaka aktivnost iz stranih donatora i tih stranih organizacija koje imaju svoje kancelarije ovde ili u Beogradu, u Srbiji uopšte, da je ta saradnja potpuno zamrla. To je jedan opasan problem, a mislim da bez toga ništa neće moći da se uradi ovde. A ovo drugo pitanje je kakav je imidž u Beogradu. Pa mislim da u Beogradu, pogotovo u Beogradu, pre svega ljudi u Beogradu, većina ne zna da li su Bujanovac, Preševo, u Makedoniji, na Kosovu ili u Srbiji. Misle da ovde treba pasoš, misle da se ovde vodi nekakav rat, misle da je ovde strašno nebezbedno, a tim stereotipima, naravno, mislim, imali smo ovu vladu koju smo imali do sada, imali smo medije takve, imali smo jednu društvenu atmosferu koja je prosto podržavala takvo stanje i koje je... A kakva je realnost u stvari? Jel ima sigurnost u stvari za realna sigurnost za investicije ili ne? Pa ja mislim da je ovde sigurnije, mnogo sigurnije nego u Nišu ili u Beogradu s toga što se tiče te bezbednosti. S druge strane, postoje te neki uslovi koji nisu... Tu je ovaj koridor 10, imamo na 100 km u prečniku 3 međunarodna aerodroma, Niš, Skoplje i Prištinu. Postoje mnoge stvari, ali mislim da je presudna uloga u svemu tome vlade u Beogradu, kako će da naredna vlada, kakav će da zauzme odnos prema ovom regionu, kakav će da zauzme odnos pre svega sa Albancima. Mislim da veći deo Srbije još uvijek nije svestan da albanska zajednica živi ovde u Srbiji i da postoji. I to je jedan problem sa koji će morati da se reši. Zadnji, Jonas, daš da mi folj, pa stavi zadnji Halimi, ono. Po, kam ne vrejte tek gazetare, sepse në Lugin nuk ka siguri, si që po thot gazetare, pasi që është bërë një poligon i paramilitarve, ushtris, policis dhe njësive jo të rregullta. Kujtohen disa tash ekziston. Kujtohen disa fjalë të Natasha Kandicit. Në vitit 2002 thotë edhe pse serbe kur shoh ka qenë forca frigohem. Mendoj se siguria këto është e mangët, lëvizja sidomos natën është e reduktuar shumë, vetëm nëse ka ndonjë urgjencë me lëviz drejt qendrës. Atë si do të tërhesh një investitorët kur thuni që siguria është mjaft e vogël, pse me ardhin? Natyrisht është nevojshme që investitorët e huaj që të vinë dhe të investojnë në Lugin, pa marë parasysh se si duket tash, çfarë panorame ka. Jo, me marë, ata nuk dojnë me ardhë në vend pasigurisë. Natyrisht se spari pyesin se sa ka siguri. Mendoj se spari duhet të ketë siguri. Vretja parë duhet kërkohet nga Beogradi të ketë siguri në Lugin, të tërheqet. E, qka është diçka që ju mundeni me realizu në nivel komunal pa kërku nga Beogradi? Natyrisht është në nivel komunal, nuk mujmë dhe të të demilitarizohet. Nuk mund të marrë me armë tash edhe të bëjmë luftë për sëri, po sa kemi dalë nga lufta. E dim se qka sjellë lufta, po me gjithat është faktori ndërkombëtar. Nuk është posa, ka kalu disa vite.
janë ka kalu 8 vite gati, po megjithat është faktori ndërkombëtar garancë për siguri në regionin e Luginës së Preshevës, sepse ata janë garantues në marrëveshjen e konsulit. Mendoj se ata duhet ta implementojnë dhe kemi garancë nga faktori ndërkombëtar se do ta bëjnë këtë. Mendoj se në të ardhmen me ndryshimin e qeverisë së Serbisë në zgjedhjet e 11 muajit do të ndryshojnë edhe panorama, do të ndryshojnë edhe gjendja në Luginë të Preshevës. Unoni do të flasim pak. Ajo që s'ka siguri, kuptohet se Lugina e Preshevës trajtohet ende si një zonë e cila është e pasigurt. Vetë prezenca e forcave militare dëshmon një gjë të tillë. Mirpo do të shpjegoj edhe një çështje tjetër. Është edhe dyftërtia politike, ajo që për shembull i pengon donatorët e ujit janë prezantuar. Përderisa për shembull në kuadër të Luginës, në Bojanos, në një ose mënyrën tjetër, disa donatorë kanë ofruar një ndryshim apo kanë investuar në projekte të ndryshme në komunën e Preshevës, komuna e Preshevës ka qenë anatemuar. Pikërisht nga udhëheqja e kreut komunal, konkretisht zotit Mustafa. Pse çka ka bëu zotit Mustafa? Me largua ata. Para disa ditëve kemi pas ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Luginë, dhe derisa ai është takuar me zotin Mustafa, ky ka premtuar se do të jetë ai që nuk do t'i bojkotojë zgjedhjet e tjera e tjera. Ndërkohë në media ka thënë se ka përkrah politikën e zotit Mustafa, diçka krejtësisht tjetër, që në një intervistë dhënë mua ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës e ka shprehur revoltën e tij ndaj qëndrimit të zotit Mustafa, i cili diçka tjetër ka i ka premtuar atij në takim me diçka tjetër ka vepruar. Mirë, apo kurzohen fondet me atë apo mirët pjesa apo jo? Në një mënyrë po, sepse po çesë shqiptarët në një mënyrë tentojnë të integrohen në pushtetin qendror, respektivisht të prezantohen në parlament, atëherë ajo do të ishte një pasqyrë më reale ose të paktën ata do të kenin një siguri më të madhe se shqiptarët janë pjesë integruese dhe nuk janë më ata që bëjnë separacion apo ndarje. Thjesht më në një mënyrë eliminohet edhe ëndra për të ndryruar kufijtë ose diçka tjetër. Po pranoni argumentin e Mustafës që po thotë që ka argumente mosmehi, argumentin patriotike për mosmehinë e parlamentit. Absolutisht. Jo, sepse unë jam njëri nga bartësit e aktiviteteve më të hershme të ilegale e tjera të tjera. Dhe jam gazetar shqiptar i cili veprojnë këtë rajon. Dhe nuk do të doja të shpjegoj. Ka njerëz që s'podojnë me ulidhje me Beogradin, hiç s'podojnë me shkunzjet e parlamentit. Nuk qëndron ajo, sepse shikuar në aspektin global, nëse politika për shembull e përgjithshme në Ballkan, dhe nëse zoti Mustafa është njëri ndër nënshkruesit e një deklarate e cila zotohet për respektimin e të drejtë këtyre rregullave të paktit kontakt grupit të kontaktit, kur nuk ka ndryshim kufive, atëherë dihet se nuk kemi ne çka të kthehemi në djathtë ose në të majtë, po duhet të integrohemi aty ku jemi. Nuk do të thotë integrimi edhe asimilim, po ti integro në mënyrën që ti do t'i përfaqësosh interesat e tua. E jo për shembull ti integrohesh dhe ta asimilosh. Është shekulli 21 dhe nuk lejon askush për shembull që të humbi identitetin e vet, po çesë përfaqësohet me një parlament siç është rasti këtu në Serbi. Ndoshta një analogji mund të bëhet edhe me shqiptarët Maqedoni. Po çesë shkohet në logjikën mos integrimit. Atëherë shqiptarët e Maqedonisë do të ishin të harruar krejtësisht. Ose një të ndodhë për shumë për serbët në Kosovë, po që se serbët nuk do të marrë në pjesë në parlament. Qështë po e spikoni ju këtë veti të mos organizimit të shoqërisë vetë, të përqarjes? Kjo është një marketing i ultë politik, i cili tentojnë për shumë të përfitoj. Po, a përfitojnë vota nëse përqohen? Ose a përfitojnë materialisht? Absolutisht, përqohen. A ka në motivim material për mos mu bashku? Ako? Nuk ka motive materiale për atë. A përfiton partia ma shumë partit? Përfitojnë individ dhe grupet e interesit. Po, në këtë rast, për shembull, a mund shumë në asfigu kush që ka përfitojnë pasi i din? Po, me që jam i këtu ujtë dhe një rathonat mirë, për shembull, zotit Mustafa e di që në procesin e privatizimit të cili ka shkaktuar, ka qenë këtu prezent, dy firma, për shembull, që janë shitur, janë pikrisht firmat që zotit Mustafa pronarët e cilëve janë familjarë të tij dhe të cilat kanë arritur vetëm të privatizohen dhe pa ndonjë sukses shumë të madh. Përderisa kemi edhe një privatizim të një ndërmarrje tjetër, e cila ka qenë në falimentim e sipër dhe tash ndryshon shumë gjendën për sa i përket punëtorëve të atyre ndërmarrjeve. Urdhani zinë. Mirë, unë po e kuptoj se nuk është pushon zgjedhore. Nuk është gazetar, po është i njëanshëm deri në fund ose i paguar. Patyshim sa është i hjekur. A keni fakte? Është i hjekur e tij. Patyshim. A janë familjarë të ju që kanë... Dakor, shpjegoj, nëse më lejoni shpjegoj, unë jam me pjesë e debatit dhe duhet të bëj debat. Dhe nëse filloja të përndërprerje, me një hershme nuk është në regullë, para e dyta të jepet një gazetari apsirë, më shumë se një lideri politikës që u dheqë
me mbi 50% popullatës në komunën e Preshevës nuk është. Po se s'është debazhidhuar. Nuk është rregull. Kemi ardhur nga Kosova. Urdhëni, a janë familjarët e juaj në dy firma që janë privatizuar jo? Në një firmë janë familjarët e mi, kushërit e mi dhe ata janë më të suksesshmit jo vetëm në Preshevë, Bojanos, por edhe në Kosovë. E keni arsikollën në Gjelan? Jo, në Gjelan e kemi arsikollën, një gigant i madh, i cili e furnizon këtë territorin e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë dhe Serbisë me arsikollën. Është firma më e suksesshme treguare mundshme. Dhe në këtë drejtim, pushteti lokal asnjë mikrondim nuk mund t'ia bëjë në procesin e privatizimit asnjë ofertues i cili paraqitet privatizim. Te fundit, organizata Metalit ishte shoqat aksionare. Me që ishte shoqat aksionare, drejt për drejt aksionet i kanë shit punëtorët dhe nuk ka bë pazar as me kryetarin e komunës, as me kryetarin e Republikës, as me drejtorin e më pashëm i cili e ka prunë në 2 gjunj këtë organizatë Metalit. Dhe unë kujtoj se kjo është vetëm se një kamuflim dhe një përpjekje për të nxitë debate tashpëra, debate të nevrikosera, ose për të nxjerrë nga pozicioni një lider politikës të transparente. Transparente kjo dhe dyshim nuk ka. Nëse ka para, qoftë gazetari, qoftë Rizalimi, nesër ja shesin me ato që kanë bler. Le të shesin 1.500.000 euro dhe mund ta blejnë. Mund ta blejnë. Ndërkohë, për zgjedhjet parlamentare, zonja Jeta, është kështu qendrimi. Vitin 2000 kemi pas zgjedhje parlamentare, vitin 2002 kemi pas zgjedhje parlamentare, vitin 2004, vitin 2007. Dhe tani vitin 2008, në asnjë palë zgjedhje nuk ka shpreh gatishmëri Partia për Veprim Demokratik për kasisht Riza Limit merr pjesë në këto zgjedhje, sepse ishte kryetari i komunës dhe kur nuk e ka nxit një debat të till, kur nuk e ka nxit një aktivitet të till, kaq edhe në qeverinë e Gjingjigjit kur ishte. Dhe unë kujtoj se tani arsetuhet plot se kur ka humbur rrugën këtu në pushtetin lokal, provon të ngjitet në një asociacion ku bart shpenzimet më të numërta të deputetëve, krahasim me 250 deputet, është i treti me radhë të shpenzimeve që i bën atë parlament. Dhe padyshim se është ajo thënia në gazetë se deputetët e parlamentit serb qethin popullatën. Edhe shumë natyrisht, edhe shumë e natyrshme se ajo, një deputet shqiptar, vetëm një deputet nga Lugina Preshevës, ka shpenzime më shumë se 47 deputet të partisë DS-it, DS-it apo të G17+-it. Nëse ka mundësi ta bëj një paralele, po zotërimi pa. Kur ishte puna për çështjen e privatizimit, ne kemi një rast këtu në Lugin e Preshevës që një qytetar shqiptar i Luginës Preshevës ka tentuar të blejë një fabrikë në Vladiqinan. Pasi që ka kryer problemin e privatizimit dhe pasi që janë përfunduar gjitha procedurat, natë auksion kam marrë pjesë edhe unë si gazetar dhe kemi përcjell medialisht, kemi mbuluar atë çështje. Pas 4 ditëve është marr nga qeveria pikërisht për shkak të reagimit të pushtetit lokal në Vladiqinan, rreth blerjes së asaj fabrike. Po fabrika Metalit ka qenë punëtorëve, punëtorët e kanë shit. Definitivisht punëtorët e kanë shit askush tjetër. Ka pas reagim. Dakor, nuk ka pasur korrupsion aty. Nuk ka pasur. I Preshevës me insistim grupit të këshilltarëve të PVD-s me një vonë të madhe. Për çështje politike edhe kollopendra. E privatizimit të firmave të Preshevës, por nuk ka dashur udhëheqja e kuvendit e komunës të bëj konkluzione. Dhe ato janë prolonguar një vjetë e sa, mbasi jonë privatizu firmat që u përmendat. A mund të adresoni këtë kritik që ju nuk keni qenë të interesu më zgjedhje parlamentare kur keni qenë komunë? Po, kësë qarim është. Se zëti Mustafa përmendi pak ma parë se unë kam qenë pjesë e pushtetit lokal në Preshevë në kone regjimit Miloševićit. Kjo është e sakt. Ma dje pikrisht zbashku në bashkë qeverisje PVD PDŠ-n. Mirë, vetëm a keni qenë për zgjedhje pas rënies Miloševićit. Ne marrim pjesë në zgjedhjet lokale dhe parlamentare, që nga viti 90 parlamentare, 92 në zgjedhjet lokale rregullisht, edhe PVD, edhe PDŠ. Këtë ka harruar Zoti Mustafa. A jeni deputeti me harxime më të mëdha gati i treti me harxime më të mëdha në Serbi? Rregull, të vazhdojmë. Me radhë nuk kemi marrë pjesë. Atë çështja ushtruese kemi marrë pjesë në zgjedhje parlamentare në periudhën prej vitit 2000 deri në vitin 2007. Pse? Zoti Mustafa, nëse si ka përcjell, e përkujtoj këtë çështje. Se në atë kohë, ligji parlamentar, për zgjedhje parlamentare në Serbi, ka pasur cenzusin 5%. Dhe asnjë parti e pakicave në atë kohë nuk ka marrë pjesë në zgjedhje, se ka qenë e pamundur të garohet në kushte të tilla. Në momentin kur parlamenti republikan e ka
eliminu për pakicët cenzusin 5%, e ka leju pragun në tyror, ne me njëherë kemi marë pjesë. Jopse na mirë. Nuk kemi pas në të ko punën. Motive për shkak se mi qenë pushtet lokal, po. Se dim se pushteti lokal pa qendror nuk mund të jetë efikas, por pse në të ko qeveria sërbe, parlamenti sërbe, në ka pa mundësu me marë pjesë në zgjedhje parlamentare. Mirë, a jeni parlamentari me shpenzime ma të mdoja në Sërbi i treti me radhë, me shpenzime ma të mdoja? Unë i ka marë ato shënime në barim të vitit kaluar, unë i ka marë... Treti me radhë i fokusuar i zalimi, 222.257 dinar mujt i ki shpenzime... Po, a bon unë e të sjaroj argjimët të rënja. A mund të bëj këtë? Ti më mirë paraqitë e buxhetin e Preshevës. 27 deputet, 57 deputet që kanë partitë Bakmaja nuk janë në rendin e tretë. As pari në dytin. Po mirë, unë po t'japsjarim. Po ti se qysh e ti për parlamentin e Serbisë kur s'po merë pjesë. A unë i kumë qitë që doa? Po a më lejon t'japsjarim. Në spigoni, zëtë një alimi, në spigoni. Një deputet sa 57 shpenzime. Jo sa 57, po sigurisht që deputetin nga Preshevë, që ka distancë 400 km nga Beogradi, ka nga gjithë deputet distancën më të madhe për udhtim. Unë, normal, të ardhurat i kam si çdo deputet tjetër, dikun 110.000, afër 115, varësisht edhe prej stazhit punës. Në euro, kjo është. Po, du të jenë afër 1500 po. Euro. Mandej, e shpenzimin sa i keni pas? 1700 dinar janë për mëditje që janë shumë atë vogla se sa në kuvendin e Preshevës, se këto është 3.000 dinar mëditja, ne atje kemë 1700 dinar, dhe normal paguhet hoteli kur në Beograd deputet marrin pjesë punën e parlamentit dhe janë harxhimet e udhëtimit, Dhe ato të hotelet janë sigurisht më të mëdha për gjithë deputetët. Sa janë totale, vetëm ta bëjmë një reali euro, sa janë totale këto? Po harxhimet tjera që nuk kanë mundë me qenë harxhim personal i imi, ta mbaroj. Ato që janë harxhim se hoteli refundohet. Edhe ato mjetë janë harxhim për deputetin, por ato nuk hynë në xhepin e deputetit. Harxhimet e rrugës janë harxhime nominale, ato reale, të cilat bën për marrë pjesë në zgjedhje. Sigurisht do të ndryshojë. Harxhimet e deputetit janë të njëjta me gjithë deputetët tjerë personale, tyrat. A harxhimet për një deputet sa më lart që është nga qendra, nga Beogradi, tani atëherë edhe jo për të mbrojë zotë Alimin, për me qëtate Lugin e Preshevës paguon të atim shumë më tepër për qeverin, se sa që ato i këthejen këtu. Dhe për atë, nështë edhe këto janë atë hargjime teknike të cila do duj të... Sigurisht, mirë, vetëm a ekziston për shtypja, a ekziston? Jete do të kthesha vetëm në një moment. Tatimi i Bevlerën e shtuar, Beogradi është i detyruar të kthejë popullit, jo deputetit. Dhe deputeti në këtë rast ka bërë shpenzime më shumë se gjithë deputetët tjerë serb në parlamentin e Serbisë. Dhe kjo është ashtëshmëria pse dalin në zgjedhje. Kuptojmë, një buxhet të majëm për realizimin e zgjedhjeve parlamentare që do të shfrytëzojmë për qëllime të tjera. Por nuk do ta duam, atë buxhet. Nuk do ta duam atë buxhet. Faleminderit. Jeta në këtë kontest, atë që e bëron të pyetë zoti Musliut, aspekti i zhvillimit ekonomik dhe sa mund ne këtu të bëjmë vetë pa ndihmën shumë nga qendra. Gjitha investimet e djertanishme. Këtu i kanë bë populata vendore, rrallë pare shqiptare që ka diasporën në Austri, Gjermani, Zvicër, dhe me të ardhura që i kanë njerëzit e diasporës tonë, kanë investu. Dhe ne këtu nuk kemi pas djermën tani asë një përkraje nga qeveria në aspekt kredive, donacioneve, që të ketë një rëmbëkëmbje ekonomike. Kjo ka mungu. Derisa, donatorë nërkomtar, fillun të vitet e fundit. Apo premtoni që nëse dalin njerëz zyre parlamentare, ko ajo? Në radhë, njëna për mu, resursi kryesor, të ne është koridori 10 dhe magistralja Preshev-Gjelan. Deri sa magistralën Preshev-Gjelan, mbarët nga raportet Beograd-Prishtin, pa një normalizim, ne nuk mund të kemi përfitim ekonomik, sepse kahja e lëvizës është Preshev, do me thane dhe ju posuni, Medved, Prishtin, e jove anasjeltës, nga Prishtina, Gjilani, në vinë neve në Bujanos, në Medved, apo në Preshev, dhe ne, tek atëherë, kur normalizohet situata, kur ka qërkullim normal, magistralja Preshev, apo Bujanos, Gjilani, Prishtin, atëherë do të ketë normal një resurs për zhvillim ekonomik, kurse, do të kisha dashur të potencojë çështjen e koridorit 10.
Коридори леет, очень ресурсы мал. Я болим и мал, та цилен по, энде нюхи. Чфар проекти? По псе се кени шузу? Чфар проекти кени годи? По псе ю се кени бо? По парси, по... По ю пизюве? Лютер, кон е редимит Милошевити, дун кам ченен, дикон... По коридори леет, мунат ме чен компетенц районале. Нека ми чен, ветен барси локален, кон е редимит Милошевити. Не, а тър кени мройт интересат субстанциал. Нъсе в ювен им поштет, кон е кени кретар комуне? Кон дони ме бо? Не, со проблеми фари кретари. Јо, ош проблеми се се ју, не се ју до тиени депутет. Ош шум меранси по шетор е прешеос ме дит пар кен по јан ту воту. Нук јан ту воту купора. Да ти венда ти квато зирпора. Бар си листас. Еве пар поштет лека. Ве коне кени си кретар. Ба ти не чепен дошта. Фалдирец. Е каме ве. Ју му воту не па. Е кишан за не. Е каме ве, јан бартас ве и листас ку. Бартас по. Кате субјекте. По кен до таа чиј. Марин пиес на. А бон. Парламентаре. Чиј тетор е прешеос ме дит не се вотоин. Пар ју. Кен па е вотоин. Персонин се доин ме дит, а ош и постер чај njeri. Po, vetëm pak qo. Jeta, nëse me jo të vesëm. Jo, jo, nëse s'keni emën, jo, falet një. Jo, është shumë situata. Jo, vetëm emën nëse keni na. Tani ligjën ndryshon përsa i përket zgjedhjes së njeriut të parë të administratës komunale apo kryetarit të komunës. Sepse atë e zgjedhën këshilltarët e përzgjedhur dhe ai do të jetë sigurisht. Mirë, pa që fiton zgjedhjet, do të mund ta propozoj. Është një konfuzion sepse zoti Alimi është bartë listës në zgjedhjet parlamentare, nikosisht është bartë listës edhe pas zgjedhjeve. Ana tregoni ju prapa skena, keni marrë vesh kush do të jetë kandidati i tyre më i madh? Manipulohet me emra, sipas çfarë thashë. Jo, ma ta çon e dëgjoj. Do të jetë zoti Nader Sadiku, nuk e di sa është sakt, zoti Alimi e di më mirë, por megjithatë ndoshta çndron ajo që tha zoti Mustafa se e ruan për rezervë ta ketë për veti, po çse dështon në zgjedhjet parlamentare të kthehet vetë. Këtu unë do të lejo zoti Alimi. Do të doja pak të kthehen mbrapa për një sekond. Atë që tha zoti Mustafa, zoti Alimi se në vitin 2006 kemi fituar ato që e fituam në vitin 90 me prezantim në parlament. Në vitin 90 e dim se shqiptarët kur 92, fal, nduket apo jo, kur shqiptarët për herë të parë u përfaqësuan në parlament, ishte pikërisht legitimiteti apo legitimimi i shqiptarëve në parlament. Ndërsa e njëjta ndodhe edhe pas konfliktit që e patëm këtu apo luftës së armatosur që e patëm në Luginë Brashëvës. Pra, vetëm u arrit se të di se shqiptarët kanë mbetë në Serbi dhe shqiptarët po legitimohen në parlamentin e Serbisë. Ndërsa tash unë shpresoj që do të jenë ndryshime shumë më pozitive, duke marrë parasysh edhe këtë projektin e fundit të nënshkruar të Serbisë për paktin e stabilitet apo asociim stabilizimit. Mirë, vetëm ta seroj këtë se pushtet. Shkurtimisht. Ne fiton lista e kandidatëve. Te mikrofon. Kemi 38 kandidatë. Lista po për presion 41 Medved, 35 Voni, 41 me Bujanos, edhe 27 kandidat ton në Medved. Faleminderit. Ne kur ta fitojmë shumicën që patja të menimlet do të fitojmë, mikrofon. nuk do të kem fare problem që ne ta vlerësojmë. Po ju nuk keni problem, po ne votusit kanë problem me ju besu. Jo, se Riza Alimi s'ka me mujtë me qenë dy venet njëtën ko. Po, Riza Alimi du të me vendosë, këte ose atë. Sigurisht që ne do të vendosim varsisht për rezultateve zgjedhjeve. E ndoshta përshka kësaj ata s'do të vendosin me votu për ju. Jo, ata do të vendosin se edin se një parti që ka një përvoj 18 vjeçare dhe ka kuadra dhe të reja dhe me përvoj se nuk do të ketë problem që të ketë një uheqe shumë atë mirë se që ka qenë në këto duhet ti përfshi edhe tjertë. Andrej, u pozadini vidimo lica mnogi mladi ljudi, a u stvari, dok sam bila ceo dan za ove izborne debate, nisam videla, veoma sam malo videla mlade face i veoma sam mlad, izgleda da ovo mesto ima jednu školu, već 20 godina ima jednu školu osnovnu i srednju, što znači da nema ni razloga da bude druga škola zbog toga što mladi napustaju. I Albanci i Srbi napuštaju dolinu. Kakva je perspektiva? I ne samo dolinu, nego i zapravo svi manji gradovi u Srbiji, dakle ljudi se sele u Beograd ili odlaze preko granice. I sam podatak da 85% mladih ljudi iz Srbije hoće da ode i ukoliko ima priliku može da ode, govori upravo to da od političara treba očekivati da shvate da nisu oni važni, nego da su građani važni. I tek onda kada se bude politika gradila na realnim potrebama građana, u svakom smislu te reči, ne samo u predizbornoj kampanji, tek tada se može očekivati da postoji neki, kako da kažem,
realni osnov da verujemo da se neće događati da ljudi odlaze odavde. Ja znam kad razgovaram sa puno prijatelja ovde u Preševu, Bujanovcu, Medveđi, Vranju, bilo gde, da mi oni kažu da je glavni problem taj što oni nemaju šansu. Dakle, oni nemaju šansu da, odnosno svi mi mladi ljudi u Srbiji nemamo šansu da neke greške iz prošlosti ispravimo. A šta, je li istina da ako Srbi odu uz doline, nije toliko dobro i za albansku manjinu ovde, pošto će još manje vlada da pazi na ovaj rajon? Pa dobro, to je sad percepcija, ali to je izvesno. Mislim, ali u kojoj meri vlada zapravo pazi na ovaj deo? Da pazi na ovaj deo, onda bi bilo sve mnogo drugačije. To je zato što nema tog strateškog interesa integracije Albanaca u to društvo. To je problem Beograda i beogradske političke elite i konteksta 90-ih. Kjo se me ndojn? Kad debat pojeljujem për herën tjetër. Pojeljujem për njër tjetër, sepse kaq jemi në Serbi, momentalisht zgjedhjet komunale të Serbisë, ju dëshiroj fat të gjithve. Shpresoj që keni sa më shumë votues. Këta ishin disa prej kandidatëve dhe deri në debatin e ardhshëm, të ajtë në ardhshme, natën e mirë. Të nga rjeta, unë jam Casey Cooper Johnson, korrespondent për VNN TV, Vjeri News Network, edhe për ndryshe, Dondre Kosovës. Pra, për momentin, unë po ndodhem këtu, në pikë kufitar në mes Republikën e Kosovës edhe Luginën e Preshevës, do më thonë në Serbi, ku pas pak ka me kalu kryeministri jonë të ndershëm Hashim Thaçi për me taku drejt për drejt me qytetar të Luginës e Preshevës. E, pse, qa ka lidhje, ta dhe që i po vjen kur po donë? E pse mos me shku Hasha të dosta të vetë në Luginën e Preshevës, me pi pak qaj, me prek pak me dorën e vetë të ngroftë? E, që, kryeministër Hashim Thaçi? Jo, më falë, kjo nuk është Hashim Thaçi. Nese, zëvëndës kryeministër edhe zëvëndës i qeverisë, Hajdin Kuçi, ka deklaruar se qeveria e Thaçit ka me jep një donacion prej 730 milion euro për zhvillimin e infrastrukturës në Luginën e Preshevës. Kjo është shumë ma shumë pare se Beogradi jep Serbit Kosovës. Plan projekt kryesor do të jetë për infrastrukturë ujore, ku çdo shtëpi do të ketë jo një, por dy çeshmet, një me ujë edhe një me Coca-Cola. Ne kosovarët do të sigurojmë që qytetarët e Luginës së Preshevës të ketë çdo kushtet edhe drejtet njerëzit. Welcome in Kosovo, Republic of Kosovo. Inshallah po kalani mirë. Ne jemi shumë demokratik. Rrugë të marrë. E tash po vjen kryeministri Thaçi, jo nuk është kryeministri Thaçi. Që ndoshta... Jo, hala dhe pak, para se vjen kryeministri Thaçi. Por, kryeministri Thaçi e ka shpreh për kraja maksimalisht për zgjedhjet në Luginën e Preshevës. Duke thënë që Preshevë është shembull më i mirë për zhvillimin e demokracisë në rajon. Serbia atje, Kosovë këtu, edhe Luginën e Preshevës, shumë i vogën në medisë. Kërë ata e bojnë fushatët, shqiptarët dalin me një plakat shumë të madhë, një banerë në rrugë, edhe një 50 posterët vogën e për qytet, edhe 15 mangupat e partijës të re me mangupat e partijëve tjera. Shumë demokratik. Edhe në kuvendi komunal, gjithmonë ndahet kuvendi mes dy partijëve të mëdha shqiptarë. 49% këne edhe 49% andej. Ata gjithmonë rehen mes veti, kur nuk mund të pajtonë edhe gjithmonë blokojnë procesë. Edhe prandaj, me vetë dëshirë dhe zemër gjërësi, shqiptarë e japin qatë 2% minoritet radikalën e sheshelit, drejt për me votu edhe me vendosë për ardhëmërin e Luginës e Preshevës. Shumë demokratik, tepër demokratik. Oh, kryeministri Thaçi, qëta që po vjenë? Jo, nuk është kryeministri Thaçi. Po, 100% kjo ka më ardhë, se na ka thonë qeveria, garancion. Ta është veç po presim. Nese, na do të presim këtu për kryeministër edhe këtë moment historik takimi me qytetarët e Luginës së Preshevës. Na do të rrim këtu edhe do të ju informojmë me çdo hapa për para në këtë proces lajmëtar edhe demokratik, vetëm në VNN. Jo, kjo nuk është kryeministër, po ne për VNN do të jemi këtu, Vjeri News Network, për me përcjellë kryeministër Thaçi në vizitin e ti historik të Luginës e Preshevës. O, Hashim Thaçi, kryeministri Thaçi? Jo. Edhe pak, sigurisht po vjen Thaçi. Tamam, po vjen.
ndoshta është ky jo sigurisht, jo, jo. Kryeministri Hashim tha që nuk kisha shkuar në Serbi me biciklet. Po më doket që tash nuk po vjen kryeministri jon Hashim tha që sa mirë po... Oprit! Që? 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 Ja ku shkoj dore në ngrotë të qeverisë? Ue! Po bojnë kontroli, shale e kjo e ka se grupë pasoshin e ri Kosovës. Që? Rukë të mbarë, Hashim Thaçi!